Pasi të marroj këtë Big Brother, do kesh një mundësi të realizosh një dasë madhështore në Toskana. E pranon, besoj. Dëgjoj. On them, marr këtë zarfi dhe digim. Apo duhet ta lexojmë këtë zjo? Jo, duhet ta lexosh dhe tjetrën. Okej. Kutia Pandorës është hapur. Pasi çdo e mirë vjen një e keqe. Vllai i madh thot, të vepër para përgjegjësie thot. Dhe një zgjedhje. Arbana Osmani, Jacqueline Lekatari dhe Arber Hajdari. Një banor duhet të dërgosh tani në burgun e Big Brother. Njërin ta dënosh duke fjetur një javë rresht dhe tjetrin ta nxjerrësh më një herë nga shtëpia. Okej. Okay. Arbana Osmani, Arber Hajdari, Jacqueline Lekatari, duhet bësh një zgjedhje. Tashi Arbana Osmanin pe mbaj, që të mbaj edhe këtë zarfin, që të bëj dasmën. Okej. Okay. Si fillim. Tani, Jacqueline Lekatarin, po qaj Arber Hajdari në burg, a qaj në burg se ka nevoj, dhe Jacqueline-en për një javë resht, Jacqueline-en për e martë e dasma. Dhe martë e dasma. Se këtë në bugur, po. Shë që, kja është zjedhja. Si të duken tani avantajet në lojë, Eduard? Avantajet ishe shumë i bugur. Shtu që, por, besoj që Lata kanë pas shumë avantajet mirë, dhe ne kemi qënë shumë të mirë më avantajet që kemi e zënë, dhe Lata kanë bërë zhjelit duhur, e kështu që jemi në regullë gjithë. Pa tjetër, duke Eduard, mua duhet të falënderoj shumë që ishe me ne sot për të na thënë këto të pasionat e finales së madhe, e di që ke shumë punë, që tani po të lë të lirë, të vazhdoni të merreni, të adhuroni një super spektakël. Ne kemi shumë falënderit.